e ministrit Albin Kurti dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqi. Greza mirëmbrëma, nëse ke ndonjë informacion se çka po bisedohet në këtë darkë dhe nëse takimi ka përfunduar tashmë apo jo? Po, atëherë përshëndetje për ju në studio. Në fakt, takimi i cili ka filluar qysh në orat 18:35 akoma nuk ka përfunduar, pra takimi ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi. Pra takimi siç e njoftova ka nisur tash 1 orë 20 minuta, ku fillimisht erdhi i pari qeverisë Albin Kurti e më njëherë pas tij ka ardhur edhe Memli Krasniqi. Deri më tani nuk kemi ndonjë informacion, meqense takimi po zhvillohet pa praninë e mediave. Mirë, po ju rikujtojmë që kësaj ftese i është përgjigjur pozitivisht pra kryetari i PDK-s, meqense ai tha se ata do të vinë të flasin për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, për dallim nga ftesa që faktikisht kryeministri Kurti ja u ka bërë të tri partive opozitare, e cila ka qenë diskutimi lidhur me agjendën legjislative. Mirë, po në këtë rast përgjigje pozitive pra ishte vetëm nga kryetari i PDK-s Memli Krasniqi, për dallim nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, ku nga LDK-ja kanë thënë se kjo temë duhet të diskutohet pra në kryesi të kuvendit dhe se janë të hapur për bashkëpunim. Mirë, po në këtë rast ftesa e kryeministrit Kurti ka qenë e vënuar, me qenëse si që thonë nga LDK-ja tash e një kohë, pra ka munguar fryma e bashkëpunimit ndërmjet qeverisë dhe partive opozitare. Njëkësi përgjigje negative ka marrur edhe nga kryetari i AAK-s, ku nga ky subjekt politik thanë se kjo temë pra për të cilën Kurti i ka ftuar duhet të diskutohet pra ndërmjet shefave të grupeve parlamentare dhe se në rast se bëhet fjalë për ndonjë temë tjetër, ata janë të gatshëm pra për ta shqyrtuar në ndonjë rast tjetër. Ne do të qëndrojmë këto dhe pa tjetër se do të presim se për të parë në qovë se vërtet zgjedhjet të cilat i ka paralajmëruar pra Memli Krasniqi ishin tema e vetme të cilën e diskutoi Kurti bashkë me të parin e PDK-s. Qartë Grez, të faleminderit shumë për gjitha informacionet që solle për ne dhe për shikuesit tanë. Ndërkohë,